Policia shkon në shtëpinë e Big Brother VIP. Sot duke të ishte një ditë mjaft e ndezur për sa I përket debateve në shtëpi, banorët janë pozicionuar dhe në përcepat e tyre flasin për njëri tjetrin. Ariola nga hera e shkuar duket se ka ndryshuar shumë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duke u kthyer pothuajse kundër të gjitha tyre që nuk I kishte në krah, si Ilirin, Monikën, Big Mamën dhe Meridianin, pjesa tjetër me Donaldin, Angelin, Çunat, PM dhe Dax, me pjesën e mbetur janë grupi tjetër. Ariola madje pati debat të ashpër edhe me Donaldin, kundër të tjera ajo I tha se kurrë nuk e ka pëlqyer atë. Kapakun ja kanë vënë sirenat e policisë, ku me sa duket kanë mbërritur në shtëpinë e Big Brother VIP, sepse mendohet që disa qytetarë kanë hedhur nga jashtë sende të forta brenda nëpër shtëpi, duke dyshuar edhe për fishek zjarre. Nuk dihet ende nëse e kanë patur me Donaldin apo me dikë tjetër.